Përshëndetje. Sipas OBSH-s janë afro 1.68 miliard njerëz në mbar botën të cilët vuajnë nga anemit. Por ne gjithmonë kemi konsideruar anemit e fituara, ato të cilat shfaqen me kalimin e jetës. Ka dhe anemit të cilat janë të lindura, lindin bashkë me njeriun, dhe kanë specifikat të tyre, si në mënyrën se si fillojnë shfaqen tek njeriu, por edhe se si ecin gjatë jetës. Dhe si kurse anemit, kemi dhe që rregullime të tjera të gjakut, për të cilat do të flasim në pjesën e partë të shëndetësi sot, por fillimisht shohim të rejat e fundit nga shkencat mjekësore. Ulumtimet e reja kanë zbuluar se të qenët aktiv mund të ulë rrezikun e diabetit të tipit 2, madje edhe tek njerëzit me rrezik të lartë gjenetik për të zhvilluar këtë gjendje mjekësore. Studimi i udhëhequr nga Universiteti i Sydney zbuloi se nivele më të larta të aktivitetit fizik total, veçanërisht atij me intensitet të moderuar deri në të fuqishëm, kishin një lidhje më të fortë me uljen e mundësisë së zhvillimit të diabetit tipi 2. Kur jeni të stresuar, një ëmbëlsirë me shumë kalori mund të duket si një ushqim ngushëllues, por kjo ndërthurje ka një pikë të dobët as pak të shëndetshme. Sipas shkencëtarëve po në Sydney University, stresi i ndërthurur me ushqimin ngushëllues të dendur me kalori krijon ndryshime në tru që nxisin më shumë marrjen e ushqimit dhe shtojnë dëshirat për ushqime të ëmbla dhe shumë të shishme, që gjithashtu sjellin shtimin në peshë. Zëvendësimi i sheqernave me ëmbëlsues pa sheqer nuk ndihmon në kontrollin e peshës në këndvështrimin afatigjat. Kështu, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka këshilluar heqjen e ëmbëlsuesve jo me sheqer nga qarkullimi si jo të frytshëm. Mungesa e taurinës, një lëndë ushqyese e prodhuar në trup e gjetur në shumë ushqime, është një nxitse e plakjes në kafshët, sipas një studimi të ri të udhëhequr nga studiues të Columbia University, që përfshin 10 studiues të plakjes në mbar botën. Po ashtu, studimi ka zbuluar se suplementet e taurinës mund të ngadalsojnë procesin e plakjes në krimba, minj dhe majmun, madje edhe të zgjasin një gjatësinë e shëndetshme në to deri në 12%. Ishin këto të rejat më të fundit që na vin nga shkencat mjekësore, një ndërperje të shkurtër për të filluar bisedën e parë me specialistën e ftuar në studio, anemit e lindura dhe çrregullimet e tjera të gjakut. Jemi rikthyer në pjesën e parë të shëndetësis, pasi njohëm të rejat më të fundit nga shkencat mjekësore, si kurse e thash, dhe unë kam kënajsin që të kem tëftuar në studio për të folur mbi që regullimet e gjakut edhe anemit e lindura, një mjeke pediatre, specialiste në hematologi, doktoresh Manika Face-Kreka. Doktoresha, për shëndetje, mirë se faleminderit, Eriona. Në fakt, ne ndajmë një histori punës bashku, kështu që edhe unë dëshiroj që të drejtohem me emrin doktoresha Eriona. Faleminderit për ftesën edhe suksesën në emision edhe kudo. Faleminderit, doktoresha. Ne flasim gjithmonë për anemit edhe në shëndetësi kemi pasur shumë dëshirë që ta prekim si topik, por ajo që njihet përgjithsisht nga publiku janë pikërisht o anemit e fituara. Humbje masive gjaku për arsye nga më të ndryshmet, apo humbje të pakta por të shtrira në kohë, të cilat rezultojnë pastaj me deficite, që në fund përkthehen me diagnozën anemi e fituar. Por nuk kemi vetëm anemit e fituara. Kemi edhe anemit që janë të lindura. Për para se të fillojmë dhe t'i prekim më konkretisht, gjaku ne e shojmë si një substancë e lëngshme që del nga trupi ynë kur dëmtohet, traumatizohet diku. E shojmë të skematizuar, e shojmë në për video në YouTube për mes animacioneve dhe prap shojmë atë lëndën e kuqe. Nuk e mendojmë që gjaku mund të ketë kaq shumë përbërës që kur bëjmë atë analizën e gjakut, të thjeshtën, hemogramën, si kurse e thoni ju specialistët, ka aq shumë element. Sa përbërës ka gjaku në të vërtet? Po, faleminderit për hyrjen. Në fakt, të flasësh për anemin është një të merë shumë kohë. Dhe sigurisht, ajo që ju të situat dhe unë që duat të theksoj është anemia e fituar është ajo që zë përqindjen më të madhe të rasteve. Apo, të thënë shkurt, njerëzit në botë, në mënyrë globale, gjykohet se vuajnë më shumë nga anemit e fituara. Dhe anemit e fituara më shumë janë ato të lidhura me deficitet. Dhe deficiti hekurit është ai që zë vendin e parë.
Hekuri është një përbërës i rëndësishëm i hemoglobinës, i një proteinet rëndësishme që është e fiksuar ose është e gjëndet në ruazën e kuqe apo në eritrocit dhe që është përgjegjëse për mbarvajtjen apo për funksionin e mirë të organizmit, për oksigenimin e mirë. Pra, tashmë njerëzit e dinë që oksigjeni është burimi i jetës, pra të jetosh pa oksigjen është e pamundur. Është kjo hemoglobin që e qarkullon dhe e çon oksigjenin në të gjitha indet dhe qelizat e organizmit, në mënyrë që ato të rriten, të zhvillohen dhe të funksionojnë normalisht. Pra, kur kjo hemoglobin, e cila përmban hekur kryesisht dhe elementë të tjerë, por hekuri është elementi kryesor, është e varfëruar në hekur, do të shfaqet anemia, dhe kjo është anemia e fituar, e cila, në shumicën e rasteve, është e trajtueshme, kur trajtimi merret siç duhet, në kohën e dur, në kozgjatjen e dur, si pas këshillave të profesionistëve. Pra, anemia nga mungesa e hekurit, ose anemia ferodeficitare. Zvëndësus është hekuri, hekuri që meret nga jashtë, sepse nuk ka mënyrë tjetër që meret nga jashtë në mënyrë medikamentoze, pra në mënyrën e hekurit tablet apo shurup. Sigurisht hekuri është një element, një mikroelement që meret dhe me dietë pa tjetër, dhe që kur dieta është e pasur, është e ekuilibruar, është ashtu si që duhet tjetë, një dietë mesdhetare, për shembull i përmban të gjitha elementet përbërës që i duhen individit, por edhe hekurin, pa dyshim që e përmban me produktet e mishit, të peshkut, të bulmetit e të tjerë. Kur ky mungon, duhet zvëndësohet. Ka disa element, ashtu si që thatë ju, në hemogram, që ku ne dyshojmë, për shembull në numrin e ruazave të kuqe apo të eritrociteve, në nivelin e hemoglobinës, por edhe në disa indekse të ruazave të kuqe apo tregues, që janë shumë në fakt, dhe që i referohen të gjitha së bashku ruazës kuqe, ose funksionit jo të mirë, sintezës jo të mirë të hemoglobinës dhe funksionit jo të mirë të ruazës kuqe. Sigurisht, ka edhe element të tjerë në hemogram që do flasim pak më vonë për mpiksjen e gjakut që referohet trombociteve apo ruazave të bardha që janë ato pjesët ose elementet mbrojtës dhe që sugjerojnë për një imunitet normal apo që funksionon mirë organizmin. I zbulojmë gjatë bisedës. Mbetemi aty te seria e kuqe, sikur thuhet rëndom, që pikërisht ajo hemoglobina na jep ngjyrimin dhe është ai transportuesi furnitori i famshëm me oksigjen. Ju e shpjeguat, janë anemi të fituara, por ne shumë pak e mendojmë që ka edhe anemi të lindura. Po. Dhe që diferencohen vetëm nga disa indikator shumë të imët dhe që duhen parë me kujdes. Lindim bashkë me njëri unë, prandaj quhen të lindura, çfarë ndodh me këto anemi? Anemit e lindura vinë si rezultat i një defekti të trashëguar. Defekti të trashëguar nga të dy prindrit. Pra, kur individi që lind, ose që kryohet në uterus, sepse mund të diagnostikohet që në intrauterin apo në embrion, trashëgon nga të dy prindrit nga një gen apo nga një tipar i cili është i ndryshëm dhe është patologjik tek individi, tek nëna apo babai. Por ata e kanë të fshehur, pra është një alel recesiv, themi na, që ata mbase nuk e din, ose nuk ua ka thënë njeri, sepse nuk manifestojnë asnjë shenjë klinike apo një shenjë patologjike. Pra, ata lindin mbartës, që do të thotë, hemoglobina e tyre sintetizohet, pra ajo që thamë, proteina krijohet, por nuk krijohet në sasinë e dur, ose krijohet një hemoglobin patologjike që ne themi është hemoglobina S apo hemoglobina që identifikon qelizat në formë drapri. Pra, flasim për situata që quhen talasemi dhe drepanocitoza, që janë dy anemi të lindura, janë dy sëmundje gjenetike, janë dy anemi kronike, të cilat lindin me individin për fat, jo të mirë, dhe që e shoqërojnë individin gjatë gjithë jetës. Që do të thotë që diagnoza vendoset muajt apo vitin e parë të jetës dhe fëmia fillon dhe zbehet,
fillon dhe bëhet apatik, i përgjumur, mund të ndodhë që t'infektohet shpesh dhe infekcionit të shtrihet në kohë dhe t'jetë mirënd, të mos ushqet, të mos marr ushqimin, të mos ketë dëshirë për të ushqyer, dhe nëna e vëmendshme apo familjarët e vëmendshëm vënë re që te ky fëmijë nuk po ndodh ecuria e rritjes normale, zbehtësia po bëhet më e dukshme. Sigurisht që hemograma kryesore, analiza e gjakut, që është një analizë e rutinës, që sot është kryet kudo, dhe që është pjesë e shumë paketave, dhe që sot reklamohen në kuptimin e mirë të fjalës, ofrohen, dhe aty dyshohet dhe ky dyshim duhet të konfirmohet me analiza të tjera, me një analizë që quhet elektroforeza e hemoglobinës, pra edhe kjo është një analizë që përftohet nga marrja e gjakut për analizë, dhe gjithashtu është shumë e rëndësishme dhe sot po theksohet shumë identifikimi i mutacionit, pra i këtij dëmtimi në nivelin e genit që identifikon llojin e talasemisë. Pra, nuk është vetëm identifikimi, por me anë të identifikimit ne mësojmë për të ardhmen e këtij fëmije, në kuptimin e shtrirjes afatgjatë të ndjekjes, të trajtimit dhe të mundësisë për të marë transfuzione të rregullta apo gjaku, e kisha fjalën, transfuzione me masë eritrocitare, sepse në këtë rast trajtimi është shumë planësh, por trajtimi kryesor është trajtimi me zvendësimin e gjakut, jo më me hekur, si që thamë për anemine thjesht, por me gjak, do me thënë me pjesën e ruazave të kuqe të gjakut që individet e shëndetshëm dhurojnë dhe që unë gjë rastin të them dhe të kërkoj të bëj thirrje që individët e shëndetshëm mbi 18 vjeç të dhurojnë gjak, që është një akt solidariteti, një akt bamirësie, që duhet të ndodhë të paktën një herë ose dy herë në vit nga çdo individ adult, në mënyrë që këta individ që diagnostikohen dhe për të gjithë jetën do të duhet që të marrin transfuzione, ta marrin. Është gjaku nuk sigurohet në mënyrë tjetër, nuk mund të prodhohet. Atëherë unë këtu kam një pyetje. Pyetja e parë, çfarë problemi ka eritrociti në këto anemi të lindura, si në rastin e talasemisë që ju thatë dhe në rastin e drepanocitozës? Po. Si është eritrociti i tyre? Atëherë, eritrociti ose ruaza e kuqe është prodhohet, pra prodhohet nga palca, ne e dim tani besoj që dhe popullata e di që çdo element ose çdo qelizë e gjakut prodhohet nga palca dhe hidhet në qarkullim, prodhohen, por shkatrohen shumë shpejt. Pra është i pafuqishëm. Është i pafuqishëm. Janë ruaza gjaku të cilat janë jo të shëndetshme. Ato shkatrohen, normalisht një ruaz gjaku tek të gjithë individët normal jeton 120 ditë, tek ta jeton më pak se 20 ditë, më pak se 21 ditë. Pra, ato prodhohen, por nuk kanë atë hemoglobinën e dur, shkatrohen. E qartë, po në rastin e drepanocitozës që ndodhë? Dërsa, në rastin e drepanocitozës është një defekt cilësor, themi ne, dhe me thënë, nuk është ato prodhohen, nuk është se shkatrohen kaq shpejt, por prodhohen në forma jo normale të ruazës kuqe, si që kemi bikonkave të gjithë, ato e kanë në formë drapri. Dhe duke qënë se shumica e ruazave të kuqe ka dhe në forma normale, janë në formë drapri, ato janë, edhe ato nuk funksionojnë normalisht, por ajo që është më karakteristike e këtyre qelizave është që ato blokojnë enden të gjakut, pra ato ngjiten me njëra tjetrën, nuk rrëshqasin rrjedhshëm në enën e gjakut, pra në enët tona të gjakut, por ato bëhen rigide dhe blokojnë. Duke blokuar, gjaku nuk qarkullon si duhet, pra personi pëson kriza dhimbje, por edhe dëmtimet të tjera në organe. Do me thënë, në rastin e talasemis, kur eritrociti është shumë mjetëshkurtër, ne duhet që të zvëndsojmë prezencën e këti eritrociti përmes transfuzioneve të gjakut që ju thatë. Dhe ju keni qënë gjithmonë shumë aktive, se bashku me gjithë stafin, me grupin, me ekipin e onkohematologjisë në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza, në thirrjet tuaja të vazhdueshme, por bashkë dhe me shoqatat e pacientëve, në thirrjet tuaja të vazhdueshme që të dhurohet vullnetarisht gjak.
dhe na that që një pacient me talasemi që të jetoj duhet që të bëj 2 transfuzione në muaj. Po. Pra çdo 2 javë sa gram gjak? Varet nga mosha dhe nga pesha individit që është i sëmur, duhet një adult duhet të marrë minimalisht 500 ml në një marje gjak. Pra, do duhet që 2 individ të dhurojnë për një person me talasemi. Për një person. Kështu që ai për gjatë gjithë jetës duhet vinë në spital, për gjatë gjithë vitit të themi, duhet marrë 4 njësi çdo muaj, pra 48 njësi gjakun në vit. Janë shumë, por sigurisht këta individ janë në numër të konsiderushëm, por janë krasimisht me popullatën e shëndosh, janë shumë më pak. Shumë më pak. Kështu që bëj thirrje që dhurimi gjakut përveç se të sjellë të mira, madje të sjellë, së fundmi kam lexuar që sjellë të mira jo vetëm për aktivitetin trupor, funksional të zemrës, të mushkërive, të peshës, të balancimit të peshës, sjell të mira dhe për sintezën e kolagjenit në lëkur. Kështu që reklamojnë të dhe ne dermatologët. Por pyetja tjetër e imja, doktoresha, është, ka pasur raste që thirrjet tuaja, iniciativat tuaja, janë nxitur më shumë nga mungesa e gjakut? Keni pasur raste kur nuk keni pas mundësi që t'i ndiqni pacientët me sasitë e duhura të gjakut? Në fakt, vite më parë ka pasur momente, të themi, krize, kur pacientët shtynin ditën, pra atë grafikun nuk arrinim dot ta respektonim konform rregullave, protokolleve tona. Por fatmirësisht në duke menjanuar ose duke hequr periudhën e Covidit, kur u përballëm me një situatë globale të vështirë, fatmirësisht në gjatë këtij viti nevojat janë plotësuar dhe është një punë e mirë në fakt që po bëhet aktualisht nga Qendra Kombëtare Transfuzionit të Gjakut, që është në Laprak. Gjerastin t'i falenderoj për një organizim të mirë të punës për dhurimet në teren, pra në qendrat, në institucionet kryesore, në publike dhe jo publike. Mund të ke ndihmuar dhe një vendim i Këshillit Ministrave që u doli në fund korrikut të vitit 2022, kur për personat të cilët dhurojnë dhe janë dhurues vullnetar, dhurues të rregullt, ka disa përfitime në ditë punë, në lejen e shkëputjes nga puna, apo dhe në disa pushime vjetore, ka disa përfitime, kështu që në basë edhe kjo është një nxitje që ka bërë që të kemi dhurime të mjaftushme për momentin. Një individ që vuan nga një anemi e lindur dhe që trajtohet në mënyrë perfekte, pra i sigurohen masat e duhura eritrocitare, jeton normalisht si kushdo tjetër? Oh, faleminderit për pyetjen, sepse vërtet që dikur, madje unë jam disa vite më madhe, por edhe ju kur keni qenë në fakultet, pra na shton që individet me talasemi nuk e arrin moshën e adultit. Dhe sigurisht kjo gjë është trashëguar dhe mbase edhe në disa profesionistë apo stafe mjekësore vazhdon të ekzistoj si mendësi dhe për fat keq arrin edhe tek njerëzit të cilët janë të prekur nga këto smundje. Por jo, sot ka ndryshuar në mënyrë dramatike të themi për mirë, që do të thotë që mbas viteve 2000 ne fatmirësisht nuk kemi humbje jete. Pra kemi individ që sot janë mbi 40 vjeç, mbi 45 vjeç, dhe që gëzojnë shëndet të mirë, në të shkuptim të mirë, në kuptimin që kanë një funksion të mirë të organizmit të tyre, gjithmonë të lidhur me spitalin, pra me konsultat, me mjekun, me terapit, me terapin e masës eritrocitare, por dhe terapi të tjera të cilët duhet të minimizojnë efektet negative të vogla që marrja e gjakut sjell, pra për largimin e hekurit toksik,
apo dhe terapi hormonale që deri diku, sidomos tek femrat, janë të nevojshme për të marë, për gjatë gjithë jetës, por fatmirësisht ne kemi këta individ me këtë jetë gjatësi, por edhe me një jetë funksionale të mirë dhe me një jetë familjare të mirë dhe me jetë prindërore të mirë, pra janë bërë prindër, jo vetëm nëna edhe babalar, janë arsimuar, janë edukuar, sepse në fakt janë individ që karakterizohen nga dëshira për jetën, por dhe nga një vullnet për të arritur të paritshme. Dhe jemi vërtet emocionohen dhe vërtet, mirë që vërtet që kanë ndryshuar gjërat kaq shumë. Janë njerëz që duan të jetojnë dhe që të gjithë të tjerë duhet, shiko, nuk kanë asnjë deficit tjetër. Pra, përveç këtij deficiti të vogël, të themi, por që kërkon... Sikurse të gjithë kemi problemet tona shëndetësore. Por që ka lindur me ta, dhe sigurisht një sëmundje kronike mbart pesh më të madhe për individin, të gjithë sëmuremi një ditë, por ose do sëmuremi nga një x sëmundje, por kjo do ndodhë në mosha më të avancuar, ata sëmuren që herët. Pra, lindin dhe i shoqëron kjo gjë, por mbase kjo gjë i bën më të duruar, më të hapur, më bashkëpunues. Dhe ajo që kërkojnë është një gjë fare, të themi, minimale. Nuk dua të them minimale, por është një akt dhe pastaj strukturat e tjera janë në ndihmë të tyre. Akti i durimit nga individët e shëndosh në një moment. Një akt durimi që në fund të ditës përfundon me një jetë. Përfundon me, në fakt thuhet me tre jetë. Pse thuhet me tre jetë? Dhe në fakt të ditë është dhe dita e durimit, ose qershori quhet muaj sensibilizimit për durimet vullnetare dhe data 14 qershor është e lidhur me, në mënyrë specifike, me durimet vullnetare të gjakut, pra me individët që dhurojnë në mënyrë periodike, sistematike për gjatë gjithë jetës. Ka individ të tillë, për shembull është një, së fund mi lexova që ka fituar çmimin Guinness, një grua në Kanada me emrin Josephine, e cila sot është mbi 80 vjeç dhe që ka filluar dhurimet që në moshën 22 vjeçare dhe sot numërohen mbi 203 dhurime për gjatë gjithë jetës. Pra dhe vazhdon ende të dhuroj gjak dhe ndjehet me shëndet shumë të mirë. Pra bën një akt. Kështu që pra këta individ do shoqërohen nga gjaku për gjatë gjithë jetës dhe do jetojnë me ne, nuk kanë deficitet të tjera. Flasim për drepanocitozën. Në rastin e drepanocitozës, çfarë ndodh me këto pacient? Pra, si e kanë ecurinë e tyre? Drepanocitoza në fakt është një anemi, edhe kjo. Por që jo gjithmonë mund të bëj anemi. Në fakt individi me drepanocitozë jo gjithmonë mund të bëj anemi, domethënë ulje bruske të nivelit të hemoglobinës, edhe të eritrociteve ose ruazave të kuqe. Mund të jetoj dhe pa transfuzion e drepanocitoza, por ajo tipari kryesor i individve me drepanocitoz, pra me këtë hemoglobinën apo me këtë eritrocitin në formë drapri, është dhimbja. Për fat të keq, këta individ i shoqëron dhimbja, por dhimbje jo e zakonshme, dhimbje e cila është një dhimbje trupore, dhimbje kockave kryesisht, dhimbje kokës, dhimbje barkut, dhimbje e generalizuar, pra e shpërndar. Pse? Sepse ndodhin ato blokimet që i përmëndëm pak më parë në qarkullimin e gjakut, blokimet në ente e gjakut, të cilat shkaktojnë dëmtime të organeve të heparit, të mëlçis, të veshkave, të pankreasit, dëmtimet që janë riskante për jetën, janë dëmtimet që ndodhin në tru, të cilat mund të, pra, oksigen, nuk oksigenohen, ato ngjiten dhe qarkullimi i gjakut nuk funksionon normalisht dhe mund të bëjnë insulte, pra dëmtime të funksioneve, dëmtime të tipit të paralizave, të mosnjohjes, pra dëmtime të në disa raste për fat keq edhe jo të rikthyeshme. Pra, këto dhimbje dhe infarkte e shoqërojnë individin.
nuk janë të lidhur këta individ domosdoshmërisht me marrjen e gjakut, por në momente të tilla, kanë nevojë domosdoshmërisht për transfuzionin e gjakut. Drepanocitoza është një sëmundje bizare, se po përdor një fjalë e çuditshme dhe pak e frikshme dhe kërkon një asistencë dhe një ndjekje shumë të mirë, sepse individi mund të çedoj dhe mund të ik pa pritur. Dua të futem në një grup tjetër, sepse koha fluturoi, në çrregullimet e koagulimit të gjakut. Ne e dim, koagulimin na e bëjnë trombet. Vetëm kaq. Po, në fakt, për çrregullimet e koagulimit tek fëmijët janë jo të shpeshta. Në fakt, trombozat që ndodhin janë më shumë ato që prekin më shumë të rriturit. Tek fëmijët, çrregullimet e koagulimit më të shpeshta janë ato që quhen purpura ose trombocitopeni. Pra, ato që prekin numrin e trombociteve. Mund të kemi parë shumë prindër të alarmuar të cilët vinë sepse fëmijës i kanë dalë disa njolla në lëkur. Ose që në disa raste mund të ngatrohen dhe me prekje vetëm të lëkurës, pra që dermatologu shprehet që është një reagimi lëkurës nga një stimul i jashtëm. Por në fakt, në shumë raste, sidomos tek fëmijët e moshës shkollore, ato mund të ndodhin edhe si pasojë e rënjes së numrit të trombociteve, pra të uljes këtyre elementëve që mbiksin gjakun, dhe që dalin nga enët e gjakut dhe shkaktojnë këto njollat në lëkurë, apo shkaktojnë gjakrjedhje nga hundët, epistaksis, apo dhe gjakrjedhje në anë të urinës, apo dhe lëngjeve të tjera. Në fakt janë situata në shumicën e rasteve benigne. Dhe nuk kemi pse të trembemi, sepse edhe një virus mund të shkaktoj një trombocitopeni, apo një ullje të numrit të trombociteve, dhe me largimin e virusit, sigurisht që ekuilibri i këtyre elementëve të mpiksjes do vendoset, dhe njolla do zhduken, apo gjakrjedhja do zhduket. Por në disa raste mund të ndodhë që të jenë më rezistente dhe do kërkojnë trajtime në spital. Trajtime jo vetëm për të regulluar balancën e trombociteve, por mund të jetë edhe një bakter për shembull siç është streptokoku dhe ai mund të shkaktojë një purpur apo një dëmtime të trombociteve që duhet të mjekohet me antibiotik. Pra, këto janë elementet kryesor apo ngjarjet klinike kryesore të lidhura me trombocitet, me këto mpiksjet e gjakut, të cilat janë benigne, sikurse e thash. Megjithatë, nuk duhet neglizhuar ajo që tham, asnjë analizë, nuk duhet neglizhuar kryerja e një analize të thjeshtë, sikurse është hemograma, sepse e thash që vërtet mund të jenë në kuadrin e një viroze të thjeshtë, por në disa raste sa më larkë dhe sa më të pak ta qofshin, mund të jenë dhe pjesë e një sëmundje shumë madhore, si që është leucemia, e cila për fat keq preke dhe fëmijët dhe mund të filloj si një prishje e koagulimit, e strukturës të trombociteve dhe pastaj të kërkoj trajtime të gjata, që mund të, në shumë raste dhe shërohen, leucemia në tek fëmijët shërohet. Një pyetje të fundit, doktoresha, shumë shkurt ju lutem, sepse kjo është diçka që vërtet i shqetëson prindrit e ri. Lind fëmija, kur ja bëj unë për herë të parë analizat e gjakut, hemogramën? Po. Në fakt nuk është një analizë urgjente dhe ne priremi të themi që sa më pak traumë për fëmijën, sa më pak analiza për fëmijët, por, unë do këshiloja që fëmija në moshën një vjetë shti nështrohet një egzaminimi, disa analizave të thjeshta. Pra, në moshën një vjetë që e mira është që të bërë një hemogram. Në kontrolin e zakonshëm që bën për peshën, për vlerësimin e zhvillimit psikik dhe motorik, vaksinat që i administrohen në atë periud, të shoqërohen dhe me një marrje gjaku,
për të vlerësuar funksionin kryesor, pra të elementve që tham që përmendëm, por edhe të veshkave dhe të mëlçisë, të heparit. Një analizë urine është një paket minimale që jep një informacion dhe pastaj sigurisht, nëse fëmia do të sëmuret, patjetër do shoqërohet me kryerjen e analizave, por një vlerësim i mirë në moshën një vjeçare duhet të bërë. Unë u falenderoj që u kisha të ftuar. Ishte kënaqësia ime për një bisedë kaq të bukur.